Një ditë më parë, kur të thashë ushtria e Serbisë na është afruar shëbafër kufirit, e këndej ushtria e Kosovës dhe se përbalt me furnizim, cila do të mund të ishte kundërpërgjigja? Po, kundërpërgjigja, që të thonë, kur të e din, kur të është një... Kundërpërgjigja, po thëmë, daj një forse tilë, jo e juja. Mos të më kesh, larga asaj, po... Si do që tjetë na e kemë edhe policinë e Kosovës e kemë shumë të mirë dhe të naim, që edhim o reagu si parë me kushtetute, o lekë si shtë i dyte dhe këpore shtë i trete, po si do që tjetë edhe PSK-ja ka të stëpuar me një marveshët të ishë kriministë të Kosovës, zota që më thaci, që nuk mund të shkoj në veri pa lejën e këpore, si do që tjetë kjo, këto sen dhe këto proceset që po vinë në për Kosovën, dhe une shumë masë kështë si një ushtrisë që e themeluar frikë, në tenën popullor dhe mi pas këto farë sfida mi njerë që është sen elementar i një ushtris është shumë e keqe edhe për vetë ushtarë dhe jo rasishtë ljargon ushtarët e FSK-s nga ilqojnë uniformat të tyra për një jetë matë mirë dhe punojnë apo dhe një pun tjetër si që shpinë në vërmedja dhe punën rrëdhe taksi për me mbijetu apo për me mbajtë familjen si shë dhjetë edin shumë mirë këtë jenë familjarë për jetë është e rëndë që nuk mund tjetot me një rogë për me ushqyje, me pagu taksa komunale edhe... Ta zëmë, kur ti thëtë që është dyfishuar e trefishuar, ose shumë fishuar bugjeti e për FSK-n? Po tash, kur ti e ka thonë eksakt, po tash sendin në teren pëndin ashiqarës që shenë. Për më nërë, një ushtri për me përsërisa, kur i rezikot ushqimi, jetë që e mba në uniformën, armën, kretë dhe nuk ka ushqim të shëndeshëm qëfar ushtria për qëfar ushtarin mund tjetaj në raport me ushtrit të tjera, apo si që përmenet edhe zotin me pas do një luft me pa marrë parasysh o Serbia dhe në shtetë tjetër, kur e ki, kur e i unë, asën të luftosh, asën të ngajsh, asën të bësh, kur gjo, e lere më të... Për si dështet, këto janë, Albin Kurti ka ardhe në pushtet, ka ardhe se thuti që ka shkopin magjik, krejta, ka me bo dhe one po që ditën pi shtetarët Kosovës që është me gjithë këto far me dështime, me gjithë këto far hajnishin të bo, me njerëzit e Albin Kurti djenë të thim nga Prokuroria Speciale e Kosovës për aferën. Së është tira por, për edhe qeveri tjera është janë thirë. Po, qeveri tjera, ato si nëzë dhe nëjmë, këto kyqet trevjet e gjysë... Po, vetëm që nuk është qa e pasakën Kosovë që thirët një ministër në intervistë. Se e dimna me le që është deri të prezumimi papajsis nuk shpallët, dhe sa shpallët të gjikim, a isë mund tjetë i gjikor apo i denuar, shkallat, dy shkallat. Edhe përdu me thonë që këta ka nërë që na nuk vjellëm, na nuk bojnë astand, na kemi me rëgullu jetë në gjdo shtetarit, përshjet a gjdo pensionist, gjdo asen e tash 20-erën e ka rritë, është mirë që ka rritë pensionist, ama është stresa ma e... Ma e lëdhë në Kosovë që ka një pak të shto këto dhe veteranës, shto këto dhe ato për sociali, ato sanë dhe unë përshpesoj që një dit gjdo print që ka edhe gjdo qëtetar qoftë moshës shtyrë edhe pensionist dhe këtë një sidomen nga shteti dhe faktikisht ata ju ka dhe në shpresë kena mi abo penzija këto, kena mi abo rëgullu këto dhe definitivisht përshin që kërë gjë kjo qeverisë ka bot total, ama kërë gjë ishë ekonomi dëpt, siguri Shqyqyrë që kemi këforën, policia ka bo, vesht me një sistem juridik katastrofal, e kemi përstërit në studion këtu, edhe intervjist në galum, një ministri drejtësist, të këthejnë sa ligjë nga gjikota kushtetuse, edhe qëfar ministri më në thonë, qëfar më në shkën ti, në gjikot, e ki një lanë, qështë e civile, prej dërzimit padis, 4 vetë kemi pri shkollën e parë, 4 vetë kemi pri shkollën e dytë, 8 vetë. Që kjo nuk është pasojë çështjesë ministrisë së drejtësisë, çështje sistemit ose të gjykatave. Çështja e shumë shkallëshmërisë, vonesave, e trajtimit të lëndëve. Jo, unë e mora si transisë. Po, po, kjo na çet në një rregulluar. Po, kjo na çet në tabër tjetër, më pastaj tek çështja e drejtësisë e jemi të fol po, por për çështje të sigurisë. Po veç që e kjo pjesë është e tyre, se këta është në ombrellën e Albin Kurtit, kret. Po, se këta kanë e prorë Albin Kurtit, edhe ministrë të rizisë, po, edhe i PSK-së edhe ato tjerë. E prorë e ka për Kosova, se bje që është shefi ekzekutivit. Po, të do që e qeverisë Kosovën. E pranona, edhe kërën ministrë jam, edhe pitonit, edhe juaj, edhe i gjithëve. Po, zoti Ukaj, pra, trathar, mashtru.